Infrastruktura e degraduar mbetet një problem parësor dhe që nuk po zgjen zgjidhje në qytetin e Durrësit. Zona nga më të ndryshmet vuajnë një problem të tillë. Kësaj radhe kamera jonë ishte e pranishme në aksin rrugor që të çon në maternitetin e Durrësit. Asfalti i dikushëm sot i shkatëruar plotësisht dhe gropat e hapura në të janë kthyer në problem si për kalimtarët ashtu dhe për automjetet që përshkojnë këtë lagje. Ju e shikoni dhe vetë, shumë probleme ka. S'këmbejnë dot as makinat, as njerëzit. Shikoj si është. Pa shtru, ka qko. Qa bëndë dhimo? Për sa kosh nuk vetë dorë në këtë rrugë? Këtu kam bi 20 vjetë. Mos tem edhe ma shumë. Që nuk është vanë një dorë. Është gjynaf, këtu është spitali afër. Vinë njerës të smurë. Me thmi, me karoca, me drejmëshe. Kemi si s'kemi atu kë këthesa, këmë kanë qenë të shtypi dite. Ka probleme. Për sa kohë është nuk vehet dorë në këtë segment? Ka shumë kohë që s'vehet dorë këtu. Kjo bëhet gjithuj gjudimin, vinë ata ujrat prej anë i sipër. Ja të punu me karroca dhe më ka këpudja 3 karroca. U boja 6-7 vjetë që s'ka vanë dorë, gjithë beton, a s'ka vanë njëri dorë iqë. Vinë, marin vodat, hikin e s'pysin fare, zunë me ditë për ne. Së ngale, u rëptumë. Aq probleme kemi ne me këtë rrugë sa kemi me i fjalë 70 vjetë në këtë lagje dhe këtë lagje, këshu jam le rritun dhe këshu e gjedëm akoma këtë rrugë. Vini palë, ikini palë, nga qeveritarët, do të ashtrojmë, do të bojmë me i fjalë, asë i erë nuk ka bo vëkime ushtru kjo loj rrugë dhe nuk është bo me i fjalë asë i loj gjoje. Dhe ne me i fjalë po themi, me që erdi koha votimeve, shpresën këtë zoti, shala po vetë dorën zemër, qytetrojmë edhe ne me i fjalë si qytetarë të botë kjo rrugë me i fjalë që gjithë tjerët. Të ndurës s'ka vënë askush gjë dorën e fjalë, kryetari i bashkisë s'ka vënë vetëm për vetë aty fjalë, asnjëherë për popullin. Gjithmonë kanalizime, rrugë, gjithçka për tokë. Duhet të ishte rregulluar edhe kjo rrugë, si gjithë tjerat. Probleme kanë edhe shumë të tjerë, jo vetëm unë, jo vetëm unë, apo jo. Bashkia e Durrësit duhet të investojë në mënyrën më të shpejtë, pasi kjo është e vetmja rrugë ku kalojnë nënat që do të sjellin në jetë fëmijët e tyre apo do të kryejnë një vizitë pranë maternitetit të Durrësit.